Si pa raqitë për primi procese gjyqësore për velirën e Durrësit? Ende vendimi për velirën nuk është zbardhur nga gjyqtari Ergjys Gashi. U bë gati një muaj që çështja ka përfunduar e shkallës së parë, por nuk është zbardhur. Megjithatë, ne kemi bërë kërkesën për zënie afatesh sepse ankimimi do shkojë në apel dhe me këtë mendohet që velira, punimet e velirës do mbeten të bllokuara derisa të kalojë gjithë hallkat dhe gjithë shkallët e ankimimit në gjykatat e Shqipërisë, që andej pasaj do të shkojnë në Strasburg. Problemi është se nga informacionet marrim vesh që kryetari i bashkisë zoti Ivan Gjushdako ka hapur tenderimin e 66.3 milion lekëve për ndërtimin e sheshit Veliera në kundërshtim të plot me vendimet e gjykatës. Kur presupozohet që është bërë ankimimi i vendimit, janë zënë afate që ky vendim, sido që të jepet, edhe pse u la në mënyrë evazive dhe ende ne duhet të interpretojmë atë vendim që ka dhënë gjyqtari pa u zbardhur, zoti Dako nuk kishte të drejtë në asnjë lloj mënyre të bënte procesin e tenderimit të këtij sheshi. Është bërë në mungesë të plot transparence dhe në fshehtësi të plot, dje kur ishte 8 marsi, procesi i tenderimit ka kaluar pa shumë zhurmë. Sot kam qenë në prokurorinë e rrethit Durrës, kam patur takim me prokurorin e çështjes dhe natyrisht është bërë gati kallëzimi për në prokurorinë e Durrësit dhe në krimin ekonomik për shpërdorim të tyre. Njëkohësisht nga pyetjet që i bëra prokurorit dhe i thash pse juve nuk e keni hedhur akoma në proces gjyqësor këtë çështje, presim raportin e ekspertit që është Fatmira Berhami. Kërkova numër kontakti të kësaj eksperte, nuk më dha dhe ky numër kontakti, pavarësisht se do përpiqem ta gjej në rrugë të tjera. Vendimi i kaluar gjykatës shprehej qartë. Veliera ka shkelur zonën arkeologjike A dhe ndalohen punimet të zonës arkeologjike A, që presupozohet Veliera është ndërtim i palishëm që në momentin që është hartuar dhe ka kaluar ky projekt në miratim, është bërë në shkelje të plot ligjore.